një këmish e paluar sirta. Po princesha jon Altuna se diu Tuna sjell në treg baladën më të re të saj Dyshemeja. Ekskluzivisht për ju sjellim sa pamje ekskluzive nga traileri i klipit që do të dalë së shpeti. Njëkohësisht jeni duke dëgjuar vargjet e baladës Dyshemeja. Sa i përket jetës së saj private, romantika porallore me bashkëshortin e saj Rilin Dreka, besoni apo jo, mori fund. Tuna e zgjodhi televizionin Alsat dhe emisionin Pizzicato për të konfirmuar këtë lajm dhe ja se çfarë tha në rrëfimin e saj për divorcin. Okej, deklarata jeme oficiale për Alsatin është vërtet, unë dhe Rilin më nuk jetojmë, nuk jemi bashkë. Kjo është deklarata e cila do tjetë vetëm nga ana ime dhe besoj që do të respektohet si e tillë nga të gjithë mediumet, si të shkruara dhe ato televizioneve, domethënë. Dhe sa i përket kësaj çështje nuk do doja që të ketë nën pyetje dhe edhe ato bishtat e zakonshëm që zakonisht i shkruhen nga ana e mediumit. Në ditet e sotme jemi mësuar të dëgjojmë dhe thashetheme të kota vetëm për të zënë faqet rost. Sa prej tyre shkruajtën sot se Tuna nda shkak se ajo është biseksuale. Për këto porrallat të ndërthurura në mënyrën më të ulët që nuk i ngjan një gazetari apo gazetareje, Tuna ju përgjigjet. Kjo sinqerisht nuk është diçka që zgjoj ndonjë farë emocioni të unë, sepse nuk është as pak e çuditshme që në këtë rast se cili përfiton që përfitojnë në mënyrën e vetë. Normal që nuk është e këndshme as pak spari për fansat cilet ndoshta me një besim shumë të madhe dhe me një verbrit shumë të madhe i besojnë disa mediumeve dhe nuk është në regull të servohen informatat të tila, mirë po normal, që këto burime të cilat në këtë rast mundohen që ta dëmtojnë imazhin e kryen vetëm punën e tyre, e ndërsa sa i përket seksualitetit tim, mendoj që e kanë shumë qartë dhe rënda viteve të karierës që i kam, kam pas rast që ta din ta vërtetojnë pak më sigur. Mos harrojmë se Tuna 10 vite është në skenë dhe aqë sukseshme vetëm fal punës së saj e jo jetës private. Ne e pyetëm se cilat janë planet e ardhshme në karrierën e saj. Dyshemeja është një këngë e cila ishte paralajmëruar që prej muajit mars. Po vjen në një sezon verore, ndoshta pun kam një besim shumë të madh te kjo këngë edhe pse është zhanrit, domethënë baladës, kam një besim shumë të madh që do ta shijoj suksesin që ndoshta disa vite më radhë kam prit. Momentalisht në Zvicër dhe po e jap këtë deklaratë ekskluzivisht për Alsatin edhe për Pizzicaton. Momentalisht jemi rrugës për në Lozan për promovimin e albumit të 2x2 dhe shpresoj që sonte do të kalojmë shumë mirë. Ne si staf e falenderojmë Tunën për ofimin ekskluziv dhe i themi vetëm diçka. Ajo ka gjithçka që ka nevojë. Ajo është artiste. Ajo nuk kthehet mbas. Dyshemen, dyshemen, dyshemen.